Shifrat e dhunës në familje po rriten nga viti në vit. Edhe 2025 ka nisur në Shkodër me të dhëna tronditse, ku për 2 muajt e parë të vitit janë 34 raste të divorcit që kanë pasur si shkak për plasjet fizike mes bashkëshortëve. Prej tyre, në 10 raste janë lëshuar menjëherë urdhrat e mbrojtjes. Tashi është kuptu edhe nga burrat dhunuesit që në rastin kur merren urdhrat e mbrojtjes, shkelja e këtij urdhri ka penalizime, të cilat janë realizuar në kalimin e viteve. Prandaj tentohet që të mos shkelen. Rastet në mbi 90% të tyre janë nga nëna me fëmijë. Dominon dhuna psikologjike, por nuk mungon as ajo fizike. Sigurisht, fjala dhe fakti i divorcit është shumë i rëndë. Dhe ne asnjëherë nuk tentojmë që të detyrojmë ose t'ia japim si zgjidhje primare grave që menjëherë me kalu në divorc. Por duhet me marrë parasysh edhe një gjë, që këtu te ne gratë vinë kur po thona marrëdhënia ka arrit në një stad ekstrem të dhunës. Dhe duhet me pa, ne do të thënë më përpara duhet marrim parasysh mirëqenien dhe jetën e grave dhe të fëmijëve. Gjatë vitit të kaluar janë trajtuar 200 raste divorci. Një aspekt shumë i rëndësishëm është fakti që gratë që kërkojnë ndihmë nuk janë kërcënuar nga ish bashkëshortët e tyre, pasi tashmë i druhen veprimit të policisë pas lëshimit të urdhrave të mbrojtjes.